Gjykata e posaçme e kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka firmosur urdhër kontrollet në banesat e të afërmve të ish numrit 2 të qeverisë Arben Ahmetaj. Mëngjesin e sotëm agjentët e Birosë Kombëtare të Hetimit ushtruan kontrolle në banesën e teatrit të Eriola Hoxhës në Lalës, partneres së Ahmetajt. Po sot, gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka vendosur sekuestro preventive ndaj 4 banesave që si pas hetimeve janë pronësi të Ahmetajt edhe pse jo de jure. Këto apartamente në Tiranë dhe në zonën e Hamallajt në Durrës dyshohet se kanë qenë pronësi të Ahmetajt dhe më pas janë shitur tek persona të tjerë në mënyrë fiktive. Pas këtyre zhvillimeve ka ardhur reagimi i rrufeshëm nga Arben Ahmetaj. Sot u bë reprezalia e rravës në familjen time, nga mosha 82 vjeç e poshtë. Madje pleqve ju janë marrë edhe celularët në kërkim të provave për incinerator. Gjithashtu, Ahmetaj përgënjeshtron lajmet se ai ka transferuar 1.8 milion euro në Zvicër. Ndërsa Spin Doctor, kontakt inceneratorësh, ka qarkulluar lajmin e rrëm se që në kanë transferuar 1.8 milion euro. Në vënd të meren me fondet e inceneratorve, meren me 1.8 milion euro imaginar. Fake news e prodhuar në laboratorët e ortakëris mediatike dhe jo vetëm të inceneratorve, thot Ahmetaj. Për Sali Berishën, treshja e vërtet që fshihet pas mega aferës së inceneratorve është Rama, Veliaj dhe Agaci. Rama, Veliaj dhe Agaci fshihen pas inceneratorit të Tiranës. Vjedhja atje është 10 herë më e madhe, mendonin edhe për zgjatjet kontratës pas 30 vitesh. Do inkasonin 680 milion euro. Erion Veliaj është pronar kryesor së bashku me Ramën dhe Don Agacin. Erion Veliaj, Edi Rama dhe Ëngjëlla Agaci janë autor kryesor dhe ajdut kryesor pronar të djegësit të Tiranës. A mund të imaginoj një njeri që sot pas 6 vitesh dhe shpenzimeve të 104 milion eurove nga taksa paguesit dhe sektorit privat për këtë djegës, nuk është ndërtuar as njëri nga objektet e ti. Me gjitha të Erion Veliaj taton qytetarët e Tiranës me tarifën 29 euro. Tarif kjo në kundërshtim flagrant me kontratën. Non grata, po ndo njeri ka burime digitale të sakta edhe doktori. Kjo vlen edhe për dosjet e ti në spak. Konferenca e kryetarëve rrëzon kërkesën e opozitës për interpelancë urgjente dhe mocion me debat me kryeministrin mbi çështjen e inceneratorëve. Pas mbledhjes së konferencës së kryetarëve, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi denoncon se parlamenti nuk po u shërben më qytetarëve. Ai tregon se sipas argumentimit të konferencës së kryetarëve nuk ka urgjencë për kërkesat e opozitës. Në këto kushte Bardhi thot se parlamenti është ndëruar në dyqan personal i Zotos dhe Mërtirit dhe se e gjitha po bëhet për të siguruar arratin e tyre dhe të ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Përfaqësuesi i mazhorancës në konferencën e kryetarëve, deputeti Toni Gogu, konfirmoi atë që tha Bardhi se kërkesat e opozitës nuk përbëjnë emergjencë. Nëse për ish-ministrin Arben Ahmetaj është urdhëruar arresti me akuzën e dyshimit për përfitimin e një vile në palas nga Klodian Zoto i Landfillëve, edhe për ish-ministrin Blendi Klosi ekziston një fakt që krijon dyshime të plota se ka përfituar pasuri prej bosit të Landfillëve. Me vendim numër 54 datë 27.11.2018 të firmosur nga ish-ministri Blendi Klosi për lejen mjedisore të Klodian Zotos është mashtruar sikur leja për inceneratorin e Tiranës është dhënë për herë të parë me këtë vendim kur realisht është dhënë në gusht 2017 nga Lefter Koka, po kështu në materialin shoqërues të lejes mjedisore për landfillin dhe inceneratorin e Tiranës, ministri Blendi Klosi ka mashtruar sikur objekti është në fazën e përfundimit të instalimit dhe gati për test djegje mbetjesh e prodhimi energjie, kur nuk është ndërtuar as sot në korrik 2023. Po kështu ish ministri Blendi Klosi ka mashtruar si kur firma Integrated Energy BVSPV e Klodian Zotos dhe Mirel Mërtirit kanë bërë konsultime mjedisore me banorët e zonës së Sharrës, Vaqarit e Kombinatit dhe si kur kanë marrë miratimin prej tyre. I përmendëm këto falsifikime për t'i kujtuar spakut se pas firmës e lejes mjedisore në favor të landfillit të Tiranës në muaj nëntor 2018, ish ministri Blendi Klosi ka marrë vilën numër 69 në kompleksin Green Coast në Palas, regjistruar në emrin e Dritan Shako Hoxhës. Grupimi i Sali Berishës prezantoi sot gjetjet që pretendojnë për manipulimin e zgjedhjeve në qarkun e Lezhës. Në këtë dalje ishte Josefina Topalli si e deleguar për fushat në këtë qark, mirë po Topalli nuk tha e as pranoj as një dështim personal, por ja hodhi fajin vetë të mazhorancës dhe bashkëpunimit të kësaj të fundit me krimin
që si pasaj soli këtë umbje katastrofike. Zonja Josefin na vjen kesh për këtë konstatim, por është par me koj me vakt se juve nuk ju votojnë më as në shkodrën tuaj, e jo më gjetiu. Kështu që dështimi mban emrin tuaj, pavarësisht se ato denoncime mund të kenë të vërteta brenda tyre. Topalli e cilësoj 14 majin si zgjedhjet më të pabarabarta që ka kaluar ndonjëherë Shqipëria në 3 dekada. Si pasaj, ajo që ka ndodhur në Lezhë është e njëjtë me dhunën e Fisit Raja në Kruj. Ajo thotë se nuk ka zgjedhje të lira kur qytetarët dhunohen e kërcënohen, kur partisë më të madhe opozitare i është vjedhur vula dhe logoja. Nejse, nuk thon kot që pleqëria është e vështirë për fillimin e reflektimit. Lulzim Basha vion fushatën e tij për zgjedhjen si kryetari i Partisë Demokratike. I qetë larg rrëmujës, Basha vazhdon me të njëjtën platformë, atë për vettingun e politikanëve. Basha thotë se ka ardhur koha që të gjithë politikanët të hapin letrat dhe që qytetarët të kuptojnë kush është i korruptuar e kush jo. Ai shton se është i domosdoshëm miratimi i një pakete ligjore radikale kundër krimit dhe korrupsionit qeveritar, duke i hequr çdo pengesë dhe dhënë mbështetje të pakushtëzuar spakut, ndiq paran, por edhe lidhjet me krimin në shtelbi i vettingut të politikanëve. Vetëm kështu para shqiptarve do të tregohet kush është i pastër e kush jo. Duhet nisur menjëherë me hetimin e mashtrimeve me kontratat dhe fondet publike. Hetimi pas një përjashtimi kontratave koncensionare. Hetimi pasurive të çdo kujt që është përfshirë në hartimin, miratimin dhe përfitimin e kontratave koncensionare, nga juristi i thjesht deri tek kryeministri. Parat që u janë vjedhur shqiptarve dhe kanë përfunduar në llogari bankare, apo janë investuar kudo nëpër botë, duhet u kthehen shqiptarve. Thot Basha. Tauland Balla, që e nisi detyrën si ministri i brendshëm me qejf e zell të madh, ra shpejt në lojën e shprehjes u mbar smali e polli 1000. Sot Balla na humbur me operacionet e policisë nëpër male për të zbuluar ndonjë rrënjë kanabise për ta shitur si sukses të jashtëzakonshëm. Balla thot se në aksione kanë marrë pjesë me qindra policë dhe kanë zgjësuar një total prej 6210 bim narkotike. Për gëzime policisë së shtetit për goditjet e mbrëmshme kundër kultivimit të bimve narkotike në Shkodër, Malësi e Madhe, Vau i Dejës, Lezhë dhe Kruj, ku janë zgjësuar 6210 bim narkotike. Presim më shumë goditje si këto, thot Balla. Po u përqendrove te këtë lloj suksese, Shotauland, më mirë vendosa Ardiveliu në krye se ai ja ka marrë dorën. Jo për gjë, po i shkele edhe syrin dje, shumë gojë të liga po thonë që do e shkarkosh edhe nga atje ku e keni çuar. Komisioni i Shëndetësisë miratoi sot nen për nen projekt ligjin për legalizimin e kanabisit. Deputetët socialistë rrëzuan propozimin e Erion Braçës në Komisionin e Ekonomisë që të përcaktohet hapësira që do të shfrytëzohet për kanabisin industrial. Kjo pasi morën shpjegimin e profesuesit të Ministrisë së Bujqësisë, i cili tha se është Këshilli i Ministrave i autorizuar për kufizimin e zonave kadastrale ku do të lejohet kultivimi. Ndërkohë u pranuan disa ndryshime të propozuara nga deputeti i Partisë Socialiste Ilir Metaj, si ai për të shtuar një nen për procesin e verifikimit të pastërtisë së figurës, si dhe pagesa prej 1 milion lekësh të vjetra për atë që do të pajiset me licencën e kultivimit. Të enjtën projekt ligji do të kalojë për votim në kuvend. Një përfaqësi e studentëve të mjekësisë u pranuan sot në Komisionin e Medias për të diskutuar mbi projekt ligjin që do i mbaj peng 5 vite diplomimin e do i detyrojë të punojnë këtu për të mos i lejuar të ikin jashtë vendit. Mbledhja është shoqëruar me debate pasi studentët janë kundër këtij ligji dhe këtë ja tha në sy edhe deputetëve socialist. Mirë po kishte edhe nga këta të fundit që ashtu në përdhëmb e pranonin që ligji është problematik, ndërsa kryetaria e komisionit, deputetja demokrate Flutur Açka, u kërkoi falje studentëve të mjekësisë. Açka thot se projekt ligji i qeverisë do të kaloi sepse u shërben oligarkëve. Kur ju dëgjoj ju them, o Zot, çfarë Shqipërie të bukur kemi përpara, por ne po ju shkatrojmë. Ne sot do të kalojmë një ligj ekskluzivisht për oligarkët. Ky është pengu im se ky ligj do të kaloj edhe pas nesër. Ky ligj është për oligarkët dhe unë ju kërkoj ndjes sepse edhe unë jam spektatore, u tha Açka studentëve. Kapteri Alfred Peza fill pas emërimit në mënyrë të paligjshme në krye të RTS-s nga Babloku ka nisur inspektimet dhe rreshtoret në institucionin publik si të ishte një repart ushtarak. Dihet që RTS është një oaz ku vegjetojnë dhe marrin rrogën pa shkuar kurrë në punë familjarë të pushtetarëve, dashnorë të deputetëve dhe ministrave, edhe ndur halla teze e familjarë të tjerë të personazheve me akses tek pushteti. Por në RTS ka edhe gazetar, montazhier, kameraman me përvojë që punojnë edhe për pjesën tjetër që vegjeton. Kjo kategori është habitur kur dera e tyre e zyrës hapej befasisht nga kapter Peza, i cili fuste kokën si fuks.
duke mbajtur shënim për prezencën, rregullsinë e zyrës e të tjerë. Në vend që të merrej me ata që marrin rrogën, por as që e din se ku ndodhe RTSH-ja, kapter Peza ka nisur gjuetin e shtrigave ndaj atyre që punojnë duke përdorur pretekste banale. Javën e fundit, kapter Peza ka nisur fushatën e shkarkimeve të gazetarve dhe punojnësve me përvoj, duke i zëvëncuar me eskorta, mikesha të ti, dashnore të pushtetarve, tarafe të tjerë. Shkarkime do të sjellin kosto financiare, pasi viktimat e veprimeve arbitrare të kapterit do t'i drejtojnë gjykatës, dhe për çdo veprim korruptiv dhe shpërdorim, Peza e di se e merr spaku në dorë pasi ka qenë deputet. Pamfleti do të sjellë në vijim të gjitha lëvizjet me emra. Po të kishte drejtësi në Shqipëri, kapter Peza nuk do t'ishte sot në krye të RTSH-s, por në burg për pastrim parash. I dërguari i posaçëm i SBA-ve për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, raportoi sot para Komisionit për Punë të Jashtme të Dhomës së Përfaqësuesve mbi bilancin e situatës aktuale në rajonin tonë, në veçanti Kosovë-Serbi. Escobar theksoi se elementi kyç për normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit është themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Asociacioni do fuqizoj bashkit me interesa, gjuhë dhe kulturë të përbashkët, për të koordinuar mbi sfidat e përbashkëta në ofrimin e disa shërbimeve publike, duke përfshirë arsimin, kujdesin shëndetësor dhe zhvillimin ekonomik lokal. Escobar bëri një përmbledhje të marrëveshjeve të arritura mes dy vendeve, sidomos gjatë këtij viti, ndërsa solli në vëmendje atë që ndodhi në veri, ku si fajtor lë të kuptohet Serbin, që sipas tij shkaktoi provokime, tensione në rritje dhe dhunë të papranueshme nga protestuesit serb kundër KFOR-it, policisë dhe gazetarëve në veri të Kosovës. Me Bashkimin Evropian kemi bërë thirrje për heqjen e menjëhershme të përshkallëzimit, duke përfshirë mbajtjen e zgjedhjeve të reja në 4 komunat në veri të Kosovës me pjesëmarrjen e serbëve etnik dhe rifokusimi i zbatimit të marrëveshjes së arritur në kuadër të dialogut të lehtësuar nga BE. Emisari amerikan thotë se së bashku me partnerët evropian mbeten të angazhuar me Kosovën dhe Serbinë, duke u bërë thirrje të dyja palëve të përmbushin të gjitha detyrimet e tyre, të cilat janë thelbësore për progres të vazhdueshëm në rrugët e tyre europiane. Furnizimi i Kosovës me dronët e Turqisë ka tërbuar Beogradin, megjithatë Serbia nuk ka këll që të dalë kundër Erdoganit. Serbisë nuk i përshtatet asnjë konflikt me Turqinë, sepse kjo nuk është në interesin kombëtar serb. Kështu dekleron Miloš Vučević, ministri serb i mbrojtjes. Tërbimin ai e shfaq duke sjellë në vëmendje se dominimin dhe drejtimin e KFOR-it në veri do ta marrë Turqia e për herë të parë do të jetë një general i saj. Turqia është një vend i madh, një fuqi dhe ka një ndikim të rëndësishëm politik dhe ekonomik në zonën e Ballkanit Perëndimor. Dhe ne duhet kujdesemi që të kemi marrëdhëniet më të mira të mundshme me Turqinë, por ne e shikojmë këtë çështje të Kosovës në mënyra krejtësisht të ndryshme. Është interesante se kazermat e tyre ushtarake në Prizren quhen me emrin e Sultan Muratit, që është një shoqatë fort për të gjithë ne në këtë rajon. Ministria serbe e mbrojtjes i ka dërguar not proteste ambasadorit të Turqisë për shkak të ngjarjeve të fundit në Kosovë, ku vendi u furnizua me dron bajraktare që kjo nuk u prit as pak mirë nga Beogradi. Ky fundit ka ndërsyer edhe mediat në kontroll, të cilat sot janë marrë gjatë me lëvizjet e fundit të Albin Kurtit, që nga blerja e armëve te prishja e marrëdhënies me Edi Ramën. Sipas mediave të Beogradit, Kurti po kërcënon paqen e Ballkanit Perëndimor. Mirë po Beogradi harron armët që merr vetë nga Rusia. E këtë ja ka kujtuar generali Hisem Berisha, deputeti PDK-s. Ai thotë se Kosova bleu dron pasi Serbia mori sistemet raketore ruse. Europa po digjet nga i nxehti afrikan, por Greqia po vuan dramatikisht pasojat, zjarret. Zjarfiksit në Greqi vijojnë për të dytën ditë luftën me flakët në të gjitha anët. Më shumë se 1000 fëmijë janë evakuuar nga një kamp veror pasi rrezikoheshin nga zjarret. Ekipet e zjarfiksve dhe të shpëtimit, si dhe ushtria, po përpiqen të frenojnë përhapjen e flakëve që kanë pushtuar Attikën lindore, Kaparellën, Lutrakin dhe Dervoronjan. Më shumë se 1000 hektar pyll u dogjën në Lutraki, qyteti që ishte ndër më të goditurit nga zjarri. Tre zjarfikës vullnetar kanë mbetur të plagosur, por janë jashtë rrezikut për jetën. Shërbimi meteorologjik grek ka paralajmëruar se rreziku i zjarreve të reja mbetet ende i lartë, por nuk është vetëm Greqia në luftë me zjarret, Turqia, Spanja e Zvicra janë në ditë të vështira. Rusia ka nisur një sulm hakmarrës ndaj Ukrainës pas asaj që ndodhi në urën e Krimes. Nga Kremlini zyrtar thonë se trupat ruse filluan një sulm hakmarrës ndaj objekteve ukrainase. Moska pretendon se Ukraina po përgatitej për sulm terrorist kundër saj. Forcat armatosura ruse nisën një sulm hakmarrës me armë të precizionit të lartë kundër objekteve ku po përgatiteshin akte terroriste kundër Rusisë duke përdorur dron papilot, si dhe në vendin e prodhimit të tyre në një kantier detar pranë qytetit të Odesas, njofton Kremlini.
Rusia nisi një seri sulmesh me dronë në të gjithë Ukrainën. Alarmet për sulmeror u dëgjuan në të gjithë vendin duke përfshirë Kherson, Donetsk, Zaporizhzhia, Kharkiv dhe Cherkasy. Bastisjet vin disa ore dhe pasi Moska njoftoi tërheqjen nga marrëveshja që lejonte dërgimin e grurit Ukrainas nga portet e detit të zi, vendim të cilin sekretari amerikan Blinken e cilësoi si të paarsyeshëm. Presidenti Volodymyr Zelensky thot se marrëveshja e grurit duhet vazhdoj dhe mund të funksionoj pa pjesëmarrjen ruse. Ndërkohë presidenti amerikan Joe Biden do të takohet me të dërguarin e atit të shenjtë Papa Francesku në kuadër të nismave paqësore dhe humanitare të selisë së shenjtë për Ukrainën. Në krye të agendës së takimit të tyre është situata e fëmijëve ukrainas që u dërguan në Rusi. Një shtetas amerikan është arrestuar në Korenë e Veriut pasi ka kaluar kufirin. Lajmin e bën media organizata e Kombeve të Bashkuara. Komanda e Kombeve të Bashkuara, e cila drejton zonën e çmilitarizuar dhe zonën e përbashkët të sigurisë që ndan Korenë Veriore dhe Jugore, thotë se amerikani nuk kishte autorizim për të futur në Korenë e Veriut. BBC News ka kontaktuar Departamentin Amerikan të Shtetit, por ende nuk ka asnjë koment për këtë ngjarje. Zona e çmilitarizuar ndan dy Koret dhe kufiri i saj është një nga zonat më të fortifikuara në botë. Ajo është e mbushur me mina toksore, e rrethuar me gardhe me tela elektrike me gjemba dhe kamera vëzhgimi, ndërsa rojet e armatosur janë në gatishmëri 24 orë.